28 nëntori 1912 dhe myftiu Vehbi Dibra Agolli. Haxhi Vehbi Agolli Dibra lindi në Dibër të Madhe me 12 mars 1867 në familjen e nderuar të Agollëve të njohur për veprimtaria dhjetare. Mësimet fillestare dhe ato të mesme i kreu në Dibër, ndërsa studimet e larta në Stambol, ku përveç studimeve fetare merre edhe me veprimtaria dhjetare kombëtare. Pas kryes së studimeve teologjike dhe specializimit në fushën e filozofisë islame, logjikës, shkencave juridike etj., emërohet mifti i Dibrës, detyrë që ushtroi deri në 1912. Në vitin 1909 merr pjesë në Kongresin e Dibrës, ku u zgjodh kryetari i tij. Me 1912 shkon delegat në Kuvendin Historik të Vlorës, ku zgjidhet kryetar i presisë. Zotronte arabishten, osmanishten e tjerë. Haxhi Vehbi Dibra u emërua mifti i Shqipërisë pas shpalljes së pavarësisë. E më pas në 1923 u zgjodh kryetari i parë i Komunitetit Musliman të Shqipërisë. Me iniciativën e Vehbi Dibrës filloi të botojë edhe revista e përmbushme Zoni i Lartë, e cila luajti një rol të madh në thesarin e kulturës kombëtare në atë kohë, ai që iniciatori për hapjen e medresisë së lartë në Tiranë. Vehbi Dibra, ky personalitet i shquaj i lëvizjes kombëtare shqiptare, teolog dinjitoz, u shfaq në momente vendimtare të historisë sonë, dhe shumë shpejt zuri vend në plejadën e patriotëve të rëndësishëm e me në zë të rilindjes sonë. A i hyrë në skenën politike e shoqërore aty nga fundi shekullit 19 në vitet e furishme të luftës së popullit shqiptar për shlirim kombëtar. Vehbi Dibrën që të rije gjenë pjesëmarrës të shumë mbledhjeve kuvendeve të rëndësishme të kohës, që lidhen me luftën e përpjekjet e popullit tonë për pavarësi, për parim, kulturë e dije. Është e njohur pjesëmarrja dhe ndihmesa e tij në lidhjen e Dibrës të krijuar në dhjetor të vitit 1896. A i mbështeti fuqimisht idet dhe vendimet e Kongresit Manastirit për një alfabet të ri të gjuhës Shqipe dhe për mësimin e Shqipës në shkollat e Shqipërisë. Me pas, atë do të shohim kryetar të Kongresit të Dibrës, do të gjejmë në krye të luftës kundër atyre që përpiqeshin të pengonin zhvillimin e kulturës kombëtare shqiptare dhe pranimin e alfabetit Shqip. Por ajo që merrte vlerat veçanta për vetë situata dhe problemet që kalon të vendi, ishte këngulja me të cilin Vehbi Dibra dhe patriotët e tjerë shtronin çështjen e bashkimit të kombit shqiptar. Kërkesën që shqiptarët të administrojnë vetë punët në shtëpitë e tyre dhe domosdoshmërinë e hapjes së shkollave shqipe. Pa dyshim gjaja më e rëndësishme në jetën dhe veprimtarinë patriotike të Vehbi Dibrës është pjesëmarrja në Kuvendin Kombëtar të Vlorës që shpalli pavarësinë e Shqipërisë dhe që e zgjodhi këtë burr të Dibrës e të mbar vendit kryetar të plotësisë, Senatit të parë shqiptar, si organ kontrolues e këshillues të qeverisë. Roli i tij si teolog e dietar u ndi më së shumti kur u kundërvu disa klerikëve drejtshkurtër të kohës, të cilët mendonin se sipas fesë nuk duhet të kishte gjallësi as shpend në flamur. Me ndërhyrjen dhe njohjen shumë të mirë të Kuranit nga Vehbi Dibra, pretendimet e tyre u hodhën poshtë dhe shqiponja dykrenore qëndrojnë në qendrën e flamurit tonë kombëtar. Dokumentacioni i kohës dëshmon se Vehbi Dibra, me cilësinë e kryetarit të plotësisë, ju bë krah i smaqemalit. Në çdo hap, në çdo problem që kishte shteti i ri, ai ndihmonte me idetë dhe veprimin e tij. Kështu krah zgritjes së flamurit i kushtoi një vëmendje të madhe edhe punës së ngritjes dhe të organizimit të organeve lokale të qeverisë së përkohshme në Dibër e gjithë. Në 30 mars, kur smaqemali në krye të një delegacioni shkoi në disa qytete të Evropës për të sensibilizuar opinionin evropian në favor të çështjes shqiptare, aty u besua detyra e kryesimit të qeverisë së përkohshme. Kryengritja antiserbe në shtatorin e vitit 1913 është një nga ngjarjet e shumta historike të kohës, ku u ndi drejt për drejt veprimtaria patriotike e Vehbi Dibrës, e cila siç dihet ishte një shpërthim i revoltës së lishme popullore në trevat aneksuar nga Serbia, që la gjurmë në histori. Nga dokumentet e kohës rezulton se Vehbi Dibra ishte një nga veprimtarët, organizatorët dhe drejtuesit e kryengritjes antiserbe. Këtë të vërtetë pohojnë edhe dokumentet e huaja, madje edhe ato serbe. Në funksionin e kryemiftiut të emëruar nga Kuvendi i Vlorës më 1912 dhe të kryetarit të Këshillit të Nan të Shëriatit të krijuar më 1916, ai u shqua
në realizimin e detyrave për organizimin, drejtimin dhe mbarvajtjen e komunitetit musliman shqiptar. Krijimi një bashkësie islame të pavarur nga Shehul Islam i Istanbulit për ndërtimin e marrëdhënieve me shtetin e ri shqiptar, ndërkonfesional, të marrëdhënieve me komunitetet e tjera mbi bazën e mirëkuptimit vllaznor dhe ecjen në rrugtimin e qytetërimit modern. Si teolog i përgatitur dhe një studiues shumë dimensional, Vehbi Dibra ishte një interpretues dhe komentues i shkëlqyer i Kuranit, këtë ai e bënte jo vetëm përmes veprimeve e predikimeve gojore, por edhe në shumë shkrime që na ka lënë. Në mënyrë të veçantë, atë e shqetësonte niveli arsimor e kulturor i klerikëve dhe i nënpunësve dhe i fetarëve dhe predikimi në arabisht e turqisht i tyre. Për këtë qëllim, ai kushtoi një rëndësi të veçantë të mësuarit të gjuhës shqipe dhe përdorimit të saj në gjithë sistemin hierarkisë së atërshme, muslimane dhe në praktikat fetare. Vehbi Dibra ishte një nga ata që asnjëherë nuk e pa fenë si një humnir që ndante e përçantë të shqiptarë. Për kundrazi, a i mbronte idenë unitetit të popullit pa dallim feje. A i insistonte që shkollat fetare të bëjnë jo vetëm mësime për Kuranin, por të mësojnë mirë gjuhën tonë shqipe, aritmetikën, historinë, gjeografinë e vendit, të jepni një urimbi natyrën, botën shtazore e tjerë. Dër temat e shumë të shëqurë që trajtoj në shkrimet e ti, një vend të rëndësishëm zënë dhe problemet e qëndrimet ndaj gruas e familjes. Vehbi Dibra nuk pajtuhej me shfaqet që vinin në kundërshtim me të drejtat e gruas dhe të burrit. Njën nga këto dukuri ishte fejesa të rinve nga prindrit pambushur 17 vjeç për vajza dhe 18 vjeç për djem. Kufi këto që ai vuri në ligj mbi të drejtat e burrit dhe të gruas. Ai gjithashtu ndërhynte me ngulm kundër rasteve të shitjes së gruas për martesë. Ai ishte nga ata hoxhallar që heci në një hap me lëvizjen progresive e demokratike shqiptare. Edhe në këtë aspekt, ai e tregoi veten të kulturuar, përprajmtar e demokrat, njohës të mirë të botës orientale e oksidentale. Në planin politik të Haxhi Vehbiut, gjejmë një propagandist të shkëlqyer që punon të gjithmonë për mbarvajtjen e kombit e të Adhëut, në unitetin dhe bashkimin e gjithë shqiptarëve, shehte të vetme në rrugë për të siguruar të ardhmen tonë. Veprimtaria e tij për Shqipëri. Në vitin 1908 mori pjesë në Kongresin e Manastirit. Në vitin 1909 mori pjesë në Kongresin e Dibrës ku u zgjodh kryetari i Kongresit. Në vitin 1912 mori pjesë në Kuvendin e Vlorës, në ditën e flamurit, ditën e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë me 28 nëntor. Ishte përfaqësuesi i Dibrës. Në qeverinë e parë të Shqipërisë, Haxhi Vehbi Dibra zgjidhet kryetari i plotësisë, zgjidhet edhe nën kryetari i qeverisë. Në vitin 1913 qeveria e përkohshme e Shqipërisë e ngarkon Haxhi Vehbi Dibrën me detyrën e miftiut të përgjithshëm të komunitetit musliman shqiptar të mbar Shqipërisë. Në vitin 1923, Haxhi Vehbi Dibra u zgjell kryetari i Kongresit të parë të muslimanëve shqiptar. Në vitin 1924, ishte Haxhi Vehbiu ai që e përroi medresen e lartë në Tiranë. Përveç këtyre detyrave me shumë rëndësi, me shumë përgjegjësi, Haxhi Vehbi Dibra është marrë edhe me krijimtari. Ka shkruar, ka botuar shumë punime, studime e përkthime, që janë botuar në shtypin e kohës, kryesisht në revistën Zoni i Nalt, që botoi në Tiranë prej muajit tetor 1923 deri në prill 1939. Në vitin 1993, nën përkujdesjen Imam Vehbi Ismailit në Harper Woods të Detroitit në shtetin Michigan, në SBA botohen të përmbledhura shkrimet e Haxhi Vehbi Dibrës në titullin Çurthna në Kurani. Haxhi Vehbi Dibra u nda nga jeta 24 mars 1937 në moshën 70 vjeçare, duke lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë shqiptare. Disa nga thonjet e Haxhi Vehbi Dibrës. Me zgjedh të aftin e të meritueshmin dhe me vun kryt detyrës, e pastaj ky me veprue e me gjykue me arsye e drejtësi. Kristiani e muslimani janë vëllezër shqiptarë të pandarë. Në ditën e flamurit, në ditën e shpalljes së pavarësisë me 28 nëntor 1912. Armiku të Adhëut i pritet hovi e guximi në qoftë se na shef të bashkuar e të lidhur për një qëllim të lartë. Naltësimi e përparimi një vendi varet me sigurimin e qetësisë së brendshme. Atje ku mungon qetësia, nuk mund të përparoj industria, tregtia e burimet e tjera ekonomike që e lumturoj një popull. Ignorancën s'mund ta justifikojmë me pleqërinë tonë, as me mungesën e shkollave në Adhëun tonë.
Se jemi ordnuar për studiuar deri kur të vdesim. Jemi ordnuar me udhëtu deri në vendet më të largëta për studiuar. Duhen shtyr kufit e diturisë në horizonte më të largëta, siç kanë paraftyruar teologët dhe dietarët e parë të trimave tona. Interesi i Shqipërisë sot është të jemi të gjithë të bashkuar për përparimin e vendit dhe mbar shqiptar. Jemi aq të pak dhe aq të dobët në përvojë sa vetëm të bashkuar që të gjithë do të mundim të sjellim dobi atë dheut, i cili më tepër se kurdoherë ka nevojë për bashkimin tonë. Mesazhi i tij për klasën politike të kohës përbën të një leksion të vërtit. Populli ynë i vogël e numër, që boll ishte përgjakur e të kurrë në luftat me të huajt, nuk kishte nevojë për të vrarë me njëri tjetrin, as qeveria, as populli, as kombi. Thoshte mesazhi i Vebidibrës në një nga fjalimet, nuk kishin interes të derë dhe i kod gjak shqiptari për interesat të ngushta të dikujt. Vendi përkundrazi kishte nevojë për qetësi, për bashkimin e të gjithëve për një qëllim dhe për përparimin e kombit. Jeta dhe naltësia një kombi bazohet në dy kondita, nën punës të haft e gjyqje të drejta. Qelë sytë sot që të mos qajsh, motë.